Kombëtarja e Shqipërisë fitoi me rezultatin 1-0 ndaj Serbisë. Në Leskovac vendosi goli i Rejmanajt, ndërsa ishte fryma e fundit e pjesës së parë. Kristian Aslani foli pas ndeshjes, mesrueshori kombëtares përmendi Julian Shehu ndër të tjerë. Ky i fundit është risia e Silvinjos për botrorin 2026. E dinim që sot na duheshin 3 pikë, me 1 pikë këtu nuk na hynte në punë asgjë. Erdhëm këtu për ta fituar ndeshjen. Kemi folur ato ditë në Tiranë që bëm stërvitje, kemi folur edhe dje, kemi parë video, e kemi studiuar Serbinë, besoj shumë mirë. Më në fund e fituam ndeshjen, jam shumë i lumtur për familjen time, për të gjithë shqiptarët që na kanë parë sot. Besoj janë të gjithë në festë tani. Në këto ndeshje duhet shumë qetësi. E dinim se sa e vështirë është të marrësh 3 pikët këtu. Dua t'i bëj komplimente Julit se besoj është ndeshja 5 apo 6 me kombëtaren, por një lojtar shumë i fortë. Me vërtet ka shumë kualitet. Jemi shumë të lumtur si skuadër që e kemi. Kemi dhe Ramadanin që është një lojtar shumë i fortë. Tani jemi bërë me të vërtet një grup. Sot besoj e kemi parë në fushë, ishte e vështirë ta mbajë rezultatin. Një falënderim të gjithë çunave që ishin edhe në stol sot. Ishin me ne gjithë ndeshjen. Na ndihmuan edhe ata, jam shumë i lumtur. U shpreh Aslani për të vëklan.